është detyrim vjetor që shërbimi inteligjent ushtrisë, ashtu si shërbimi informativ i shtetit, të bëjë një raportim pranë Komisionit të Sigurisë. Ka që nga viti 2009 deri më sot që ky raportim nuk është bërë, për arsye që un kurs kam qenë i bindur se cilat kanë qenë arsyet e vërteta, por besoj që kemi kohën e mjaftueshme deri në mbylljet të këtij sesioni, pra deri të entën ose të premten e javës së ardhshme, shërbimi inteligjent i ushtrisë të paraqitet pranë Komisionit me shkrim të raportojë mbi bazën e gjithë procedurave dhe praktikave ligjore që kanë shërbimet e këtij karakteri. Shiu përgjegjës drejt për drejt i atësaj drejtorie dhe gjithë ministrisë është ministri. Ministri ka ardhur e raportuar her pas here, po thuaj ka qenë çdo muaj këtu dhe ne do ta thrasim, do të raportoj edhe për këtë punë. Shoja ministrin e ekonomisë për të na raportuar mbi politikat energjetike të vendit, mbi sigurinë energjetike në tërësi, pra për ta shqyrtuar ne si komision dhe në mënyrë të posaçme mbi procesin e privatizimit të Alpetrolit. Sa ndikon ky në sigurinë tonë kombëtare, cilat janë pasojat nëse ka? Pesh herë kur i është bërë pyetje ministrit të mbrojtjes, ai ka thënë që spitali ushtarak do të qëndrojë aty, nuk do të ndryshojmë asgjë nga spitali ushtarak, do ta kemi në funksion të forcat armatosura për të plotësuar edhe detyrimet që kemi për misionet në bashkëpunim me NATO-n. Ai ka thënë këtu një të pavërtet dhe unë po ju vënë dieni se së shpejti, pra këto 2-3 ditë, del vendimi i qeverisë që spitali ushtarak largohet dhe i kalon Ministrisë së Shëndetësisë. Ministri në momentin e fundit që ka qenë këtu e ka bërë të njohur në komision që spitali do transferohet një pjesë, urgjenca, trauma, do të shkojë për mirë menaxhim në spitalin Nën Tereza.